Për mua, shtrirja e dorës, pasi ti e ke vjedhur tjetrin dhe i shtrin dorën për të ndarë bashkë atë çfarë ti i ke vjedhur tjetrit, kjo nuk shkon, nuk më duket diçka që nga ana as etike, po as në i dobi vëndit nuk i sjell. Situata këtu është dramatike, sepse nuk është se thjesht u vodhën një palë zgjedhje, siç jam vjedhur gjithmonë, por zgjedhjet u vodhën pikë parë në kushtet e një shteti inekzistent, dhe më të në kushtet e një qeverisje cila e ka kapur shtetin, ka kapur institucionet, nuk ka lejuar ndarjen e pushteteve, nuk ka lejuar institucionet e pavarë, nuk ka lejuar llogaridhënien, që është elementi thelbësor i demokracisë. Pra, ka krijuar një shtet autokratik në fillimet e veta, dhe unë mandatin e tretë e shoh si thellim të, ndoshta do flasim për variantet e mandatit tretë. Optimizëm të lexueshëm të Çipës, se gjithë institucionil nga pa parlament ose me parlament monist, të paktën fituam një institucion legjislativ i cili duke pasur një shumicë numerike të konsiderueshme 63, mos gaboj. Mandatet deputetësh? Nuk e kam këtë, sepse nëse parlamenti do ishte funksional, nëse parlamenti do kishte fuqi për të bërë atë për çfarë ekziston një parlament, që është llogaridhënia. Pra parlamenti është institucioni, është institucioni themelor i vendit, ku qeveria jep llogari. Këtu qeveria si jep llogari askujt, as parlamenti, as institucioni pavarë, as KLSH-s, as ku diun avokatit popullit. Po edhe kur e kishte. Jo, mos se s'është normal. E para jo, njerë do që tam. Do, jo, thjesht për të qenë ta mbaroj logjikën. Edhe kur e kishte e kthente parlamentin Barcalet. Merresh me jo ju, jo ata, jo, domethënë po tashor gjithë përpjekja Ramës është për të prodhuar një lloj gallate, për të prodhuar spektakël, për të bërë show, për të si për ta zhvendosur vëmendjen nga thelbi i çdo marrëdhënie politike në Shqipëri, që është në Shqipëri në një vend demokratik, që është llogaridhënia. Në demokraci institucionet, gjithë sistemi politik ndërtohet në mënyrë të tillë që qeveria të jap llogari, sepse qeveria ka përgjegjësi ndaj atë popullit që i jep votën, sepse qeveria merr përsipër të menaxhojë jetën, hallet, ekonominë, gjërat e njerëzve. Është një legjislativë. Dhe qeveria është totalisht në pozicionin për llogari. Rama mendon që është në pozicionin për të tallë gjithë miletin dhe për ta shndruar në spektakël në cirk. Tani është pa fakti të kryer. Ka një parlament fuqishëm numerik. Në këto kushte unë sigurisht mendoj që Rama do të dobët, por jo se ka fituar zgjedhjet. Rama është dobët se ka legitimitet, sepse të gjithë njerëzit, me çdo njeri që unë takoj, e dinë që unë takoj edhe njerëz Partisë Socialiste. Dhe e thonë si me shaka, i fituam, ja u morëm atyre. Dhe me thonë, këtu të gjithë e dinë, dhe vetë Rama e ndjen atë faktin që është hajduti në këtë mes. Dhe natyrisht, kjo kompleksi... Kjo t'ja bëjt vështirë, pa tjetë që t'ja bëjt vështirë.